Një pjesë e qytetarëve Shkodranë, të cilët janë përdorues të biçikletave, ende nuk janë ndërgjegjësuar që të ecin në kursit e dedikuara për ta. Nga vëzhgimi i bërë nga Star Plus në rrugët kryesore të qytetit të Shkodrës, vihen re qytetarë të cilët lëvizin paralelisht me kursit e biçikletave, duke u bërë shkak për aksidente. Edhe pse në qytetin e Shkodrës është rritur infrastruktura e përdoruesve të biçikletave, duke bërë kursi të dedikuara, shumë qytetarë tregojnë të pakujdesshëm duke vazhduar lëvizjen e tyre në kursitë e makinave. Mos respektimi i kursive nga përdoruesit e biçikletave është kthyer në një shqetësim edhe për drejtuesit e automjeteve, pasi mund të kthehen në burim aksidentesh. Një fenomen i tillë vihet re kudo në rrugët kryesore të qytetit, ndaj përdoruesit e biçikletave duhet të ndërgjegjësohen, duke shfrytzuar kursi dedikuar atyre, që të jenë më të sigurt ndërsa lëvizin drejt destinacionit të tyre.